gjendemi vetëm një klik larg nga ndryshimi rrënjësor i jetës sonë. Krejt çka patën i dhanë, kirin... Merre hajrën ja pafsh. Për të zbutur gjinohet, ne kemi vendosë që t'ja dhurojmë gjenve edhe t'jetojmë si njerëz normal, t'vjesht. Edhe shpin e falë. Nuk i nalën belerë një 100 mesë dhere sa të stabilizohen. Hje që be asë një hoqë vje. A keni punu në herë në hotela? Aha, 3 vjetë në Palermo. Ku je? Shef, jam poshtë të nxemja ku ka prish diçka kjo e vogla. Që që partes me fenomenale. Ju këshilla juve dyve, mos mu marrë me mu se dashuroheni. Urime dita pare punës. A, unë jam te vidi. Te vide e ko emrive që shtu e tirin krej. Sa kila i ki? 14, psa? Shkove shusinjere edhe hajde me mu dhe na. Mendova me buat livjen shef punëtore. Fink. E te ftyre dhe paske që dhe me bodi qështë i mautës. Mjau! E bo në mërë qikës? Gonqe, tja nuk jenë letnica. Të pëste këfos të këfrëla.